kem bërë në një pjesë e tribunave, sepse nuk më shkojnë tribunat, jo nuk më shkojnë fjalimet e çfarë do të forme. Por, më gjitha sot në të skenë bashkë me këtë artist, sepse ndihi këtu mes këtyre djemve dhe vajzave. Shoh artin e pastër qytetar, artin e zhveshur nga çfarë do lloj nuance politike. Shoh artistin ndërgjegjshëm për rolin e tyre në Shqipëri, të cilët i bën thirrje qytetarëve në moton për tokën, për ujin, për ajrin dhe për jetën. Ishin dikur, një shekull e ca përpara, thabura shqiptarë, kur betlejnë të cilët, u mlodhën bashkë vun mundin dhe shpenzimet e tyre në shërbim të atë dhëmt. Erdhën në Shqipëri, u bashkuan këtu me një grusht të tjerë, burash të ndryquar, dhe shpallën Shqipërin e lirë dhe të mos varme. Këta bura sot i qojmë rilindas dhe etër të kombit. Sot kemi djeme vajza nga brënda jashtë Shqipërisë dhe nga Kosova, të cilët mlidhen për një kauz shumë etike, për natyrën e Shqipërisë. Dhe sot ama, ndryshe nga dje, nuk kemi nevojë për të mbrojtur kufit e vendit edhe coptimin e kombit. Sot kemi nevojë për të mbrojtur natyrën e Shqipërisë dhe për të ruajtur ndërgjegjen e qytetarëve nga shkatërrimi. Bravo! Ky është akti i rilindjes për cilin kemi nevojë sot. Pa qytetar nuk ka qytetërim. Pa qytetar nuk ka profesionist, nuk ka në punës, nuk ka shtetar. Pa qytetar nuk ka as qeveri dhe as kryeministër. Pa qytetar ka një tufë delesh pa bari. Këto fjalë sigurisht nuk i drejtojnë juve që jeni këtu sot, u drejtojnë gjithë atyre që munguan dhe nuk erdhën këtu sot, u drejtojnë atyre që fatkeqësisht nuk erdhën mbrëmë në Valbon. Edhe këto fjalë deri diku u drejtojnë dhe mediave që na sollën furgonët, na zun, sheshin, por nuk besoj se po transmetojnë gjithë atë hapësirë që zun. Lypet i qytetari di jo vetëm përgjegjësitë, po edhe të drejtat e tij. Edhe drejta e qytetarit është të kërkojë nga shteti i tij sapo a funksionon apo jo, dhe nëse nuk funksionon, pse nuk funksionon. Batutat e tipit "Oma, nuk e bëra unë, e bëri ai tjetri para meje", apo tremja e qytetarit me gogole dhe ëndra të frikshme nuk janë demokraci. Sepse kjo pastaj nuk është shoqëri dhe nuk është si shoqëri demokratike që funksionon, është mesjet e cila ka nevoj për një rilindje. Sepse nuk mund të ketë rilindje urbane, nuk mund të ketë atë Shqipëri të rilindur nëse nuk ka qytetar, nëse nuk ka ndërgjegje qytetare. Do më thoni se po bëj politik, sigurisht po bëj politik, sepse qytetari është qenie politike. Sepse politik nuk do të thotë fushat, zgjedhje, seanca parlamentare, vota, pazare e skupe. Politik do thotë të merresh me problemet e qytetarit, ose të paktën këtë kishte ndërmend Aristoteli dikur kur fliste për politikën, nga e cili sot kemi marrë fjalën republikë apo demokraci. Vetëm se politika jon ka një dallim. Nuk është politik për koltuk, nuk është politik për pasuri, nuk është politik për pushtet. Është politik për ajrin, për ujin, për tokën, për jetën. Është politik e mirë. Për të thënë edhe një herë ndryshe këtë mesazh, zgjolla një poezi që kam lexuar dikur më herët. Tek Ulliri, tek parku, rastësisht ndodhet në një revistë që nuk çarkullon më, por që ka një titull shumë interesant, Mirë Liqt, Më Shumë Dritë. Janë fjalët e fundit që tha i madhi Goethe para se të vdiste, Më Shumë Dritë, mendimi. Kjo poezi nga novelistja polake Wisława Szymborska, përkthyer mjeshtërisht nga Alketçani, fëmijët e epokës. Ne jemi fëmijët e epokës dhe epoka jonë është politike. Të gjitha të tuat, tonat, tuajat, aktivitetet e përditshme atë përnatshme janë aktivitete politike. Do po zdo, genet e tu kanë jetë kaluar politike. Lëkura jote ka një ngjyrë politike dhe sytë tu ka një aspekt politik. Fjalët e tua kanë një jehon dhe heshtjet e tua, një do me thonë një politike. Edhe në përfusha dhe pyje, ti bën hapa politik,
mbi një bazë politike. Dhe politike janë edhe poezit apolitike, teksa atje lartë ngriçon hëna që nuk është më një objekt i pastër hënor. Të jesh atë mos jesh është çështja, do me thonë, çfarë çështje? Përgjigj mu mik i dashur. Një çështje, si do qoftë politike. Ti madje s'ke nevojë të jesh as njeri për të fituar rëndësi politike. Mjafton të jesh prodhimi ushqyshëm apo lëndë riciklushme. Mjafton të jesh naft. Qoftë edhe në një truez negociatash për formën e së cilës kanë debatuar me muaj. Në që truez do të bëjmë bisedën? Truez rumbullake apo katrore? Edhe në këtë truez diskutohet për jetën dhe për vdekjen. Ndërkohë njerëzit vdesin, kafshët ngordhin, shtëpit digjen dhe fushat mbushen me driza si në epokat e qëmoqme edhe më pak politike. Andaj, për të mos u kthyer në djerrin plerash apo djerrin ku ujin e piku qedra, le t'i bashkojmë i motos, mos më prek Valbonën, jo hecën në Valbonë, jo plera në Shqipërinë.